Atar în videocall, kemi drin Dalipin, drini kam na tregu eksperiencën e ti që e ka përjetu në koncertin e Snoop Doggit. Për ndryshe, drin që shjetë, shjetë i kalu këto dit? Mirë, super. Shumë mirë fander për ju e fillim e që për fesën. Unë janë mirë që e keni dosh. Këni fru që të mundësin ashtë me shkirë me ju e që ato momentet mirat që e kina pas që të ku të shtirë në ashtë që e ato e kalu. Edhe po besoj që ka më kohën interesant edhe për ata që se kanë ditë që ka ndodhë para kur vivem, dikon 10 vjetë, kur mojtë koncerti, u kohën për gja një eksperiencë e mirë, o për mu po dhe për këtë publikun që u kohën prezent në atë kohë. Do më kënë ke qenë shumë i vogël edhe prej gjithë publikës, ty të karoa kështu me përjetu koncerti me një mënyrë shumë ma të veçantë dhe ma ndryshë. Sa vjeqarë ke qenë kur ke shku ma sfarin koncert? Qashtu, u kon atë në koncertin e Snoop Doggit kon dikon 19 vjet. Okej. Okay. E tar sa i ki? Tash i kam 21, dhe më thonë janë 10-10 vjet dikon në mod koncerti. U kon këgja interesant nëse mëj me lirë që ke që shka ndodh me përshkru dhe më thonë këtë në gjarjen. Dhe me shkur e kom po me një portal që kam arë, dhe më thonë, kënë që e koha kur vishin shumë artista, shumë repera për jashtë, edhe kënë një kohë që edhe unë jem kënë shumë fan si flakti hip-hopit. Do me thonë, këmë dëgjua të herë Snoopin? Këmë arë, në? Po me ndoj, a ke qenë fan si Snoopit atëherë, a vishë kesh ku kështë koncert? Jo, e jëmë konë edhe i Snoopit, okay. Po jëmë konë nërmanë përgjësi dhe i hip-hopit i rapit. Edhe ku marë pjesë, gati e më me thonë këtë koncertet e partistave që jënë majtë, edhe pëse jëmë konë dhe më thonë shumë i vogër. Mm-hmm. Edhe qatë, dhe më thonë, kërë e kom po me një portal që ka posë marë dhe e kom dje një falë njëre që ka me ndodhë diçka, që e ka një rejatë ndjenjë që ka me ndodhë diçka interesant. Edhe e kom, dhe më thoni, kena që kanë bërë bileta në shqitje me vlovën, bashkë e vlovë kënë i vogël, edhe i kënë 14 vjetë. Mm-hmm. Më thonë, vishë nga dy kena shku në koncert, edhe i kena marrë biletat normal, edhe kur kena shku shumë herë, se gjithë mund kur shku në koncerte. Dhe më thonë, keqeni shoqëru me vishë me vlovën? Vishë me vlovën, dhe më thonë, unë e 19 vjetë, a i ka posë 14 vjetë, edhe kur kena shku, bitë mund shkëshim koncerte ma herët që me mujt me ndonë venin e parë, aty rështin e parë. Po. Që me mujt me po dhe me mujt me ronë sy. One, kur patëm shku, nërmanj, në ato që shu bëshin ato, që bëkin shumë njerës që shtyshim, më nëshim me dollë ma vërpara. Turma. Edhe të ashtu njëtu në i vogël, më isha me deportu ma letë. Edhe, deri sa, dikon, katër ka dole, deri në momentin që pat orë, dhe më thonë, ku apër me dole Snoopin s'kejnë, në në dyqysh pa ta mujtë me të përtu, pa ta mujtë me dole në rrështin e parë. Edhe... Vesh para se me kalu të ajo pjesa, të regona njëre, sonë e personalisht këm qenë, të regona qysh ka qenë krit atmosfera atën të koncerti Snoopit, edhe të si një 19 vjeqarë qysh e ke po që atë koncert. Okej, u konë shumë një atmosferë ndryshe u kon një për artistave që ka mas, që ka pas mas shumë t'i fam që atë ko. Kan orë dhe artista tjerë, po jo sa so ka pas, nuk kan pas fam që ka pas Snoopi. Po. Dhe më thonë, nuk ku marë pjesë të koncertit të Kamilionerit, koncerti parë që kom shku kon të i Method Manit edhe Red Manit që mojt e Freedom Festival. Ka pas edhe koncerte tjera, tani ma vo, nërmal jenë kënë këtu DMX-i, po. Busta Rhymes dhe këtu koncerte tjera, po të Snoopin që atë, dhe më thonë në kënë një për artista ma të famë shumë prej në ashtë 50 Cent-it kur ka orë, edhe u kënë nërmal ka pas edhe ma shumë publik si këtu koncerte tjera, po dhe u kënë nërmal që aje atmosfera që aje kënë pak ma ndryshe. Mm-hmm. Tash, nërmal kur qysh arrite, qysh erdh puna me të marrë ty edhe me të hypë në skenë? Okej, okay, po, si që aty fillova me shpjegu. Po. Kur deportova, në fillem, unë gjithmonë punon shtu i veshën me
me kapuça, i vesh në gjën, me zinxhira dhe në puni vogël, dhe të mëronë sy shumë, shumë shpejt, shumë letë. Edhe, kur do në vesh në parë, publiku që ke, sigurimi po mëreme, që e rrujshin, dhe më thonë publikun, e po më qenë shumë i vogël, edhe më thanë që me dalë me i kalu hekrat, se u të shumë që pëmëronë publiku, të ushtu aty, edhe i kalovane hekrat edhe isha veç vetë i lirë edhe më isha lirësht me këcy, me knukit, E po më të harrove snukit. vllona. E lash vetë vlo, na i metë për masë, po dhe më thonë një farë mënyre i përshëndes publikun, se po me sigurimin se ata, nështë ta mos kisha dollë që ati për pas kisha mujtë edhe me ronë sy, ku jenë konë dhe më thonë veç vetë edhe konë shumë letë edhe për snupin, me ronë sy që unë jam të, dhe më thonë, jam i veshë në gjemë, jam të i radit kante, se qa pëdi, edhe në fillemisht, kur ka dollë me të sy, fillemisht të kona i bashkë performu si ti, s'pun kujtu të emri që ka pasë, ku ka thirë dhe më ka thonë, mi ka thonë që shpikëm Syza, mi ka thonë Syza, edhe Syza të jenë loks, Do me që thonë e di. ki kujtem prej atyne. Ej, po, pi bashkë, dhe më thonë pi bashkë performusit, ju Snoopit, mi ka thonë të nëmi qaj shoku i ti që ka performu bashkë me Snoopin, edhe unë e kishë këmë shku i këmarë dhe më një shumë, shumë i lumë të në vitë që i këmarë Syza. Kur, si me thonë, ka vazhdu koncerti, mas diko një, nashta, 30 minuta, diçka, kur, po më thonë, sigurimi e të thirë në skenë së pëndogë, unë e patamet njerë, nuk e disha qa Si li pëndogë, Snoop Dogg. edhe, po, edhe smësha adin nuk e besesha, edhe patamet, edhe i nisha publikun për mas, dhe që në shkomë rëshko se për thirë në skenë, edhe, okej, u pajtova, edhe, u nisa me shku në skenë, kur i pa në skenë, po më rëshëndet Snoopy, Po janë nisë jone me këthy fillimisht Si veç me që qatë shken pjesat nga që i kumbar. offer Snoopy, kështu ai momenti i parë kur e ke pa, që shtu dok, që shken energjia. Një varë njëre u konë ndjene pa përshkryshme u konë një moment i veçan që nuk i ndodhë gjithë kujtë. Edhe normal është s'po di është një tjetër vibe, s'po di që me thonë kërë e ki kur e ki ofër qatë person që nashta e ke idealizua se e ke ngu këgja shumë edhe është një bandjene shumë e mirë po të ndjenë nërma e mirë është kur e ki për shemblë kur e ki ke të publikun aty të këshyrë edhe një bandjene jenë qender dhe mendjes E cilën këngë po keni performu bashk, ose sa ka zgjuar krejt performanca ju bashk? Sa, nuk noj me ditë sa ka zëtë, në ashtar një punë, s'kem dikon ashtar 20 minuta, diçka, unë e fillemisht, po, kërdo shumë, fillemisht kom vishë kom këcy, a vëllin e kom, a i ka performu kom të vetë, a unë e vishë kom këcy, e kom pas qatë stilin atë, stilin e këcimit që edhe i ka bo kërshtypja ati, edhe ma vonë, ma ka dhonë mishën, që e kom qëtu mishën Snoop alo, po, Dogg. Wow, amazing. Knisha, dhe më thonë knisha e Snoopit, nëse do më mbet, se zakonisht në vesë na e ke la, jo nuk e kum la Se ke në atë la. moment, jo, Okay, se, shumë mirë. Okay, e mora së dhe me shqyto që me au të regu, ku, dhe më thonë, së tek saj dite, mas 10 vjetë, alo nuk më bjen të aman, nëse mëni më këshyllin edhe videot në YouTube të performu, ku kjo më bjen mu si fustan, Po e po, për është dhe e po e kom... Snoopit i rëjke të aman, Po Drina me ajo është, fustan ajo është. Snoop Dogut. Po. tjetër që kështë mujtë, me vequ, diçka tjetër prej në skenë kur ke hy. Diçka që nuk kena mujtë, në shtana me vrejtë, kështu, në isan interesant. U konë, ndërma që ato që e thashë, u konë një farë ndjenje E pa e pa përshkush. përshkushme, ku mund atë kohë ma ka shtjë dhe ma shumë qef hip-hopin, ku edhe pa ta fillu, e më konë shumë i vogël, për pa ta fillu ka pak edhe me shkry tekste edhe më nëjësha me inkuadrun këtë fushë, për e më konë shumë i vogël edhe konë problem. Dhe më thonë që kem ka nëzit, dhe më thonë ma shumë, po nuk u konë, nashta më me thonë nuk u konë diçka që ka ndohë, më thonë me thonë kejtë rastësisht, se une ku marë pjesë në koncertet tjera dhe nëse mëj me cekë edhe të kamilioneri,
jem kon ashtu në rreshtin e parë, se gjithmonë shkesha në zonën e parë, ku edhe kam lëneri ti këmbron syrë dhe ma ka gjyë që të shirë, dhe kjo është të shirë që ma ka dhënë kam lëneri, po që e ka përdor gjatë koncertit. Awesome. Edhe konë, dhe më thonë, në ku konë diçka që une edhe atë ku më ka pëlqyë në atë ku shumë hip-hopit, tash jem një ketë lëmi tjetër të umorë, po në atë ku më ka pëlqyë. E po, që ka bënë Okej, që tash unë jem, për momentin jem punoj si instruktori programimit e shkolla digitale, jem student i shkencave kompjuterike, po jem edhe normal edhe punoj si freelancer, si programmer, më të tonë është këtë fush tjetër. Do me thonë në hip-hop nuk e kim plan ose diçka më marë? Nuk më e vetonë që se kom plan, po për më me, ndiko në ashta ma bo ndikur, më pëlqen për shembul, ma shumë në ashta kësha dosh me hi ka fusha e DJ-t ose më bo producer edhe me kriju vetë, dhe më thonë me bo instrumentala ose diçka, po kom në atë kohë që shetësika kom pata fillu me shkry tekste, pata më bodhë me vlo më bashkë një kong, po jo kom veç ma shumë veç për qef, se jo që ka marrë, dhe më thonë shiku e shmëri se diqka. Po, përgjithësi ju konë që gjithë erë më kam pëlqyë dhe alon pëlqenë festivalet, koncertet festivalet, dhe ma jem ma shumë adhuru si festivaleve se saj neja dhe që i bojnë për klabe ose diskoteka ose diqka. Më nëjë që festivalet... Për cilin festival të është ka me pak ashtu po të mundon që s'ke me mujt me shku me për cil për shkak të pandemis? Po të është i kom planifiku, bashkë që të berë kom planifiku me ndjek ashtu këtë festivalet, të janis pe që të është që ka posë më mojt me një maj festi, e të janis të kushukon me renë unumi, si dance, Sunny Hill, që do mos. Krej që duke pas me shkua. Këm planifiku këtë, bile planifiku është atë exiti me shku që mod. Po, për fatë, dhe më thonë, përsi që përshirë, si të repot gjendin, po duke që s'ka më mojt, s'pedia, ka më mojt, në një në piktur në festivaleve, a jo, po, që kam ka me të pik. Që se dhe ditë, të dush me një katër emisionin review jove në ashme, se kena mi të regu ma shumë sa kanë mu mojt në aje të festivalet ajo. Okej, super. Tjetër, a kiti që ka me doj me neve, ma se për herë të parë kështu të kemi një intervjist. Unë dhe njerë së të gjohë? A kiti që ka me doj tjetër me neve, të e marë para së qërë të intervjista e parë? Diçka në lidhe me festivale, po më nëjë që dhe është avesh me përmen që më pyte për cilë festival të ka me pik për cilë dverë, kënë që atu që i përmena, po festivale që nga është tam kanë me të pik që si këmë ndjek ma herët, ju në konë festivali 50 Centit, ku aty më konë koncert, dhe më thonë ju në konë shumë i vogë, klasë 3, që është të shka, së pata mujtë me ndjek që ato me shku, edhe u konë edhe i DMX-e që s'fata mujt me ndjek, po për ndryshe diçka tjetër që kësha mujt me këmishën kur për dën me lo. Për në? Këmishën kur për dën me lo. Këmishën një, se këm jetë me lo, këmishën bërë që këm menu që tash mi a zhjetë në jem të ja tash qitë ku, po kena ku ma shumë edhe me ndrejsh sen e vetë në shpi mu bu një farloj majstor që ju thojnë edhe po jem të mundu me Andresh një ram të aman edhe me gjitë dhe qaj muri që atje për mas që peshtu mu bashk me kapuqat që i kom përdorë në qatë kohë shumë ide e mirë dhe më do më kohë një section i qatë i murit komplet me përshkryj qatë pjesë qatë kohë tjetës të em dhe më do në që im kohë ma shumë e orientum ka repi ose ka hip-hop. Okej, fajnderit shumë drenë edhe mu, une u kënoha qa për vete dhe po më gjenë mirë që kështu pa të mundësi do me thonë me ndoha që të eksperiencë tone, po shpresoj që dikur ko me të pasë kështu të aman mësafir në studio dhe kemi me pasë shumë qka me folë. Fajnderit shumë për juve dhe me në mirë që mujta me shirë që të moment edhe me juve, po edhe me këndoq me publikun që ka me ndjek dhe më thonë emisionin. Fajnderit shumë. Okej. Falënderit shumë, tung tung, kalani mirë.